Shqiptarët vjetur renditën ndër shtetasit më të refuzuar nga bashkimi Europian, rreth 139.000 personave nga vendet juantare si pas Eurostat, ju refuzua hyrja në BE në vitin 2021, 1% më shumë se një vit më parë. Qytetarët Ukrainas përbënin numrin më të madh të refuzimeve, me 50.200, më pas vinin Shqiptarët me 18.600 dhe Moldavët me 9.100 refuzime. Numri më i madh i refuzimeve të hyrjes u raportua nga Hungaria, ndjekur nga Polonia, Kroacia dhe Rumania, ndërkohë rreth 681.000 persona sipas Eurostat, ose 22% më shumë se në vitin 2020, u zbulua se qëndronin në mënyrë të palishme në vendet e Bashkimit Evropian. Franca raportoi numrin më të madh të emigrantëve të palishëm nga vende jashtë BE-s, më pas Hungaria dhe Gjermania, kryesisht ishin sirian dhe afgan. Rreth 342.000 prej tyre u urdhëruan të largohen nga territori i shteteve të Bashkimit Evropian. Sipas të dhënave të Eurostat, numri më i madh i personave që morën urdhrin e largimit ishin algjerian, shqiptar dhe maroken. 82.700 qytetarë nga shtete jashtë BE-s pas këtij urdhri u kthyen në një vend tjetër. Ukrainasit dhe shqiptarët kryesuan listën me nga 9.400 persona.